Del nga karantina studentja shqiptare që ishte në Wuhan, Silva Doçi, nuk është mbajtëse e koronavirusit. Në të gjithë botën frika dhe paniku nga koronavirusi është e madhe. Janë të shumtë ata që kanë humbur jetën prej këtij virusi të tmerrshëm. Në qytetin Wuhan, ku lindi ky virus, gjendet edhe studentja shqiptare Silva Doçi. Periudha e karantinës për të në Turqi ka mbaruar. Po ashtu bëhet e ditur se ajo ka dalë negative për koronavirusit. Kujtojmë këtu se ajo u evakua për mes një avioni ushtarak turk nga epiqendra në Wuhan. Për disa dit, ajo qëndroj në kushtet e karantinës në një spital në Turqi dhe pas një mori e egzaminimesh nuk është mbartëse e koronavirusit. E ditur është bërë edhe se në ditët në vijim ajo do të kthehet në Shqipëri. Ndërkohë që në shumë vende, situata është e rënduar prej këtij virusi.